Lady Gaga është një nga këngëtarët jo vetëm më të famshme të viteve të fundit, por natyrisht edhe një nga hyjet e muzikës e cila ka arritur fitime maramëndëse nga albumet e shitura, koncertet e zhvilluara e të tjerë. Së fundmi listës së përfitimeve financiare deri në fund të këtij viti kalendarik, Lady Gaga do të shtohet edhe përfitimi prej 2.9 milion dollar, që këngëtarja e famshme do të përfitojë nga performanca që do të bëjë në natën e ndryrimit të viteve, në jahtin super luksos të miliarderit rus Roman Abramovich. Kohët e fundit pronari i skuadrës së Chelsea dhe ka bërë tashmë traditë që natën e ndryrimit të viteve ta kthejë jahtin e tij në një ambient feste me të ftuar të shumë nga hyjet e artit dhe të kulturës botërore, e ku për të paktën 90 minuta emrat më të botës së muzikës performojnë live për të pranishmit. Këtë herë do të jetë famshmja Lady Gaga, preferenca e Roman Abramovich, dhe për të marrë okejnë në këngëtares, manjati rusi ka ofruar asaj plot 2.9 milion dollar për vetëm 90 minuta. Një çmenduri që për pasurinë e Abramovich është fare pak, për më tepër që ai ka dashur këtë plotësi dëshirën edhe partneres së tij Daria Zhukova, e cila është një fanse e Lady Gagas. Sipas mediave botërore, veç Lady Gagas në festën e madhe të vitit të ri në jahtin e mrekullueshëm të Roman Abramovich, pritet të jenë edhe emrat e tjerë big të botës së muzikës, si Puff Daddy, por edhe çifti i njohur Jay-Z e Beyoncé.